prek fytyrën tate dhe po t'ishe zgju ti, do që thonë, Roger, këtë punë, këtë që ke këtu për fytyrën. Po i shkreti ti, po ti si më kape kokën kështu? Interesi. Gjithë dhunë, po pra gjithë dhunë. Ku e pe E të pështy. E pash aty, e të pështy. Po ti ke Po pra ne toqja, ja, po ti e njëra. Ku e ke? Ja kapi kokën kështu. Po. Ti s'ke drejt të prekësh fytyrën më kur unë nuk du. Unë nuk du më që të prekësh fytyrën. Duket i dhunshëm. Ishte sfidë, mor, ishte sfidë me kapi. Pa pik turpi, për një grusht, për një grusht krip, shkon e bombe. Otan, Otan, është turp e faqes më ka dridh mu trupi. Dhe ju i sillni, Otan, pse se le, pse se le. Po desha me pse se le. Ta them pse se le. Ti do ma shpjegosh çfarë punë ke me babin tim herë? Çfarë punë ke me babin tim? Pse se lash? A ti pse se lash? Sepse tenxherja ishte shumë lart, dhe unë desha me pa. A je burr për me hik ai vend dhe të shifshe. Ja, ja. A duket njeri i dhunshëm në familje ky? Po, po, shumë i dhunshëm. Të merr. Atëherë, të merr. Po të bëj pyetje. Jo, pyetje nga ty s'ka. Pyetje s'ka. Ja. Jo, e? Jo. Jo. Ti Po apo jo? ti je Po apo jo? ti je ordiner. Ti je ordiner. Pyetje nga ty s'ka. Ti je ordiner. Ti je mashtrus. Ti je mashtrus. Ti je mashtrus. Ti je ti e ke marrë qafën e vajzës. Ti I bana pyetje mirë, ta mirë po. Rrita. A, nuk pre, nuk pres që ka miri. Ti kjo vajzë do e shohi vetë kur dali për jashtë. Kur dali për vetë. Kjo do e shohi vetë kur dali për jashtë. Thot pas pikë turp të vi turp. Kogja plot kishmi. Kogja plot kishmi. E, more miroc, more miroc. Shumë mirë. Të vi turp se kam përdorur familjen tënde kundra, o, të vi turp ti. Në rregull. Të vi turp, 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 turp. Turp, turp, turp. Po si jap unë, I përmende babin, ma. Po si jap unë. është turp me të Po ku merresh ti me babin tim, o ça halli ke ti me babin tim? I fola mirë Ça halli ke ti me babin tim? S'mund t'ja përmend kurrë Fola, për atë që po shoh ke ty, po të flas, ta shi si prind. Hajde se do të vinë telefonat, do të vinë. A, Rozi? Kamera. Që po e mashtron ti. Ti po fol për Unë Cezara? fola në emër, në emër të një prindi karshi asaj dhe Kush ti prindër? I dhe Ti prindër. para gjykim. Ti Jo, jo. prindër. Baba ja. Ikon e ordiner. Kush je ti për mua? Fler. Kush je ti për mua, ma? Si ke përdor Juelën në çdo lloj, e ke shfrytëzuar e Juelës në çdo lloj forme në këtë shtëpi. Ikon e fler. A? Dyrsir. Fol Ku ti ku e mua. ke prind, ku je prindër ti Pa, për mua hike ti, këtu? goci. Hike A? ti. Turp të vi Artan Ryq, Kola, më përmende Ryq, prindin, problemi unë nuk ta përmend familjen ty. Ryq, Nuk ta përmend familjen fjala ime e ty. fundit Pa, fa. që ta Nuk e tha bëj ai, unë lojën tënde, të nuk jam kërkova, fëlliqe lene mund si ti, lojën o tani. Të Sa kërkova gabim. kafe, Rregull. Sa gabim. kafe me A di si ja, do me shisha po thanë, po. a turp. Të kërkova kafe si prind, ta thash që atje pothe, sa erdhe këtu, Turp të vi, Sa erdhe mashtrus këtu? të kam thënë tre herë jo. Tre herë jo te grimi që tu më përndjek. Marre. Erdhe te Po të lavanderia. ndjek. Të thash tre herë jo. po përndjek. Mashtrus del para kamerave tu thanë po tani. Turp, turp, Ku është Gimbo? E, Gimbo e dëgjoj. Gimbo, ishin Turp. bashkë, O s'ishte Gimbo. mashtrus, o mashtrus. Unë jam mashtrus. O njeri i ulët. Turp, Jam i turp, ulët. E turp, ça halli turp. ke me babin tim? Turp. Jam i Ça ulët, halli afro, ke me afrohuni babin të dy, tim? afrohuni. Turp, Ça turp. halli ke me babin Atëre, tim? unë të fola si Po prind. ky është një player, ma Po po turp të çfarë vi, prindi mo, ti je çfarë ti, ma prindi je çfarë ti, prindi ti? mo? Ti je një player. Ti nuk ma, ti je një përfaqëson player. asnjë lloj prindi për mua përveç Ti se je një banor i player, ma, thjeshtë ti je në një shtëpi. player. Ku e Tashi, merr të bravo. drejtën ti mu Tashi, krahasu ti me je një prindin player, tim? ti je një Ku e legend. merr Jo, të jo. drejtën ti Ky je të një player, krahasosh ma. me prindin Ti ngele tim? tu na shajt Ku e familjen, merr ti të je drejtën që e ke ofendu Kë këtë aty që ke po ti? vajzë? A, Edhe player. ke Qa ke po ti? përfitu, ke Qa e ke shfrytëzuar drejtë, me kësaj e ke drejtë. vajze. Qa e bone malit? A ke ushtru në erë dhunë ndaj grus? Nuk të njoh unë këtë pyetje, nuk të njoh. Nuk të njoh. Mbyllë.